Nuk i kërkoj askujt për jush që të vijë në pozitën time sot. As nuk kërkoj të kuptoni se pse prej shumë ditësh tani më, e kujtoj sa herë hapsyt fjalin e piket presidentin Lyndon Johnson, ku i detyruar të përcillte kombit një lajmë të zi, tha, çdo gjë që kam do t'a jepja që të mos dilja sot para jush. Ju kërkoj vetëm të bëni durim, si kur në herë më parë, dhe të dëgjoni lutjen time për të mirë kuptuar për masën e jashtëzakonshme të vështirësisë që na duhet të gjithëve së bashku të kapërcejmë. Të bombarduar me gjithë farë lajmesh e rrëfimesh dhe të sfiduar në nervat tuaja nga forca provokuese e zakoneve të jetës përditshme, ju keni drejtë të ankoheni, të mendoni se e dini më mirë këtë apo atë, të alarmoni nga kjo apo ajo, pse u bë kështu, s'u bë ashtu. Keni drejtë mërziteni, acaroheni, hamendsoni lloj-lloj gjërash, e madje edhe të më shani, akuzoni, ofendoni mua. Por askush nuk ka drejtë të vërë në diskutim dobinë etike të kufizimeve skandaloze që po ju imponohen të gjithëve dhe të shkel ligjin special dhe urdhëset ekstreme të cilat më ka rënë mua bara t'ju a komunikoj në bazë këshillimeve me ekspertizën e praktikat e vendeve të tjera, në bazë të orientimeve të komitetit teknik të ekspertëve dhe të vendimarrjeve të sugjeruara nga Ministria e Shëndetësisë. Kjo, të dashur miq, nuk do të jetë një luftë e shkurtër dhe nuk ka asnjë lidhje me një lojë ku kam qefti në rang kombëtar, të cilën mund ta mbarojmë duke mbyllur një fundjavë apo një a dy javë të rënë shtëpi. Askush nuk e di, askund në botë, sa mund zgjasë kjo luftë me armikun e padukshëm, që siç e shihni po mbyllën shtëpi një nga një popujt e mbar planetit.